Ore, si e do grunti? Grun? Po si që kam, o vlla, e kam gjithë grun, si ta dua grun. E ke gjeti se harova, nejse, Eni Çobani i thot këti si e do grun edhe di si e do grun kë. Si e do, më? Ja. O ti zonjë për ty. Si e do? Se po të ndjekin tash. Fillo kismeti më jeni. E pra, dakor. Filloj pak një. O zojeni. Do të merituar të paktën. O zojeni, ka mundsi. Një si puna jote. O zojeni, ka mundsi. E do si jeni? Si jeni? Si jeni, mo fik si jeni? Po Eni e ka gjetë burin. Të ndahet nga burri, a e pyti vetë. Po. E pra, tani të ndahet edhe të shofi. Po ndau Eni, çfarë themi tani? Filloj pak një. O zojeni. Do të merituar të paktën. Gratë e gjora janë gjykuar tër jetën dhe vazhdojnë dhe gjykohen. Po, nuk dit gatush, nuk dit lash, nuk dit pastrosh. Ore, gjykohen edhe për këtë, ja, dëgjoje. Ti e di që gjykohesh edhe pse e ke burin shëndosh? Është faj jo. Pra ti e ke që shëndosh. Ti e ke. Ose të pa e kurosur. Ose të pa e kurosur. Pa Më falë që tha, gjykohen kur e kanë burrin e shëndosh? Po pra, e kanë burrin e shëndosh dhe gjithmonë kur burri është i shëndosh, është faj grus. Më falë, qa keni me gruan time tani, se kjo është personale, a? Jo, shiko, gruaja e ka në dorë, edhe për ta shëndoshur burrin, edhe për ta dobësuar, se ka mënyra për ta dobësuar burrin, e ke parasysh veti, po. Nuk janë gratë hajrit edhe prandaj. Ti e di që gjykohesh edhe pse e ke burin shëndosh? Është faj jo. Pra ti e ke që Ore, si e shtyn këto pensionista me këto pensione që marrin, më qa han, qa pin, më burr. Ja ta them unë se çfarë han. Qa han? Dëgjoje. Bëj një supë të hënë deri të hënën tjetër. Pra, ajo ha një javë rresht të njëjtën supë. Si e bëjnë supën të hënën dhe hajnë gjithë javën, ë? Po ka edhe raste siç e kanë prindrit e mi se të tillë pension marrin që supa tepron edhe mund ta hanë edhe javës tjetër. Po që kanë mirë. Po jo, janë mirë fare. Bëj një supë të hënë deri të hënën tjetër. Pra, ajo ha një javë rresht të njëjtën supë. Në Suedi e ha, o vlla. Në Suedi? Ama se dua të shkoj nga e ha, nga para apo nga mbrapa? Jo, e ha nëse pi mbi 7 birra. Në qoftë se ke pi më shumë se 7 birra ose një shishe gjysmë, të heqin patentën dhe jo vetëm. Të heqin edhe licencën e profesionit të tjerë ushtran. Jo më qa Suedi e jemi mirë në këtu, o vlla. Pse? Ore, këtu pa 7 birra nuk të fut njëri në punë. Ashtu, ë? Po. Edhe ti ke pirë çik sot më? Pak. 14.000 euro, vlla. Pa shëndra ime ti kem në bank, ose në sirtar, ose ku të dush. O të kripsha trute dhe xhepat, 14.000 euro, kjo ka vetëm dhëmbët. Po dikon 14.000 euro. Janë thymjet e diamantit, është modeli më i ri që u dal, edhe jo me para që i kom gjithë. Sa kushtojnë? Po dikon 14.000 euro. 14.000 euro dhëmbët. Që po i bie një dhëmbë? Një dhëmbë dikon 1.300, 400, s'pe di sakt, që aty dikon. Ore, më fali se kontani, se po pys për i shokun tim. Ku ri kjo, vlla, ku ha, ku pi? Jo për gjo, po 5 dhëmbë të kësajt na duhen. 5? 5 sop shpëtojun. Edhe me një, edhe unë rregull jam. Po dikon 14.000 euro. Janë thymjet e diamantit, është modeli më i ri që u dal, edhe jo me para që i kom gjithë. Sa kushtojnë? Po dikon 14.000 euro.